Vazhdoj me një lajmë të minutave të fundit. Gjykata e Fierisë apo dha vendimin për lirimin e eurodeputetit Fredi Beleri. Do të kemi mundësi të lidhemi me kolegun Ardit Hoxha për të mësuar më tepër detaje rreth këtij vendimi të parakoshëm. Sot përmbahet pra seanca e radhës për lirimin nga paraburgimi i eurodeputetit të zgjedhur, ish kryetari të bashkisë Himarës, Fredi Beleri, i cili është dënuar që nga viti i kaluar për korrupsion gjatë të zgjedhjeve për kryetar bashkie në Himarë. Do të kemi mundësin tani të... Po, kemi kolegun Ardit Hoxha për të na përcjellë detajet e fundit. Po, Ardit... Përshëndetje vjeza, në fakt vetëm pak minuta më parë jemi njoftuar se gjykata e Fierit ka pranuar kërkesën e avokatëve përfaqësues të zotit Fredi Beleri për të vendosur lirimin me kusht të tij. Vetëm në fakt 6 javë përpara se të përmbushej të gjithë dënimi dhënë nga gjykata e posaçme, duke vendosur kështu pra që nga dita e sotme zoti Beleri pasi sigurisht të kryen të gjitha procedurat në burgun e Fierit, të mund të dalë nga qelia dhe të drejtohet banesës së tij. Vetëm pak sekonda më parë, në fakt, nuk e di nëse patëm mundësi për ta ndjekur drejt për së drejti, ishte makina e drejtorisë së burgut të Fierit, e cila bëri transportimin e zotit Beleri fillimisht nga drejtoria e burgut për në gjykatën e Fierit dhe anasjelltas nga gjykata e Fierit drejt burgut të Fierit, ndoshta për herë të fundit për zotin Beleri, i cili më pas do të dal nga qelia dhe do t'i drejtohet banesës së tij dhe më pas sigurisht do të jetë i lirë për të ushtruar funksionet si eurodeputet i zgjedhur në fakt që prej qershorit të këtij viti në siglën e partisë Nea Demokracia, partinë në fakt e cila drejton dhe ka majorancën qeverisë të Greqisë. Kjo është, po themi, ajo që ka ndodhur vetëm pak minuta më parë, ndërkohë avokati i zotit Beleri në një prononcim të shkurtër që kemi mundur t'i marrim, që ndoshta do të mund ta përcjellim për publikun vetëm pak më pas, deklaroi se kjo është një, po themi, drejtësi e vonuar për zotin Beleri, i cili sipas tij nuk do duhet kishte qëndruar ndoshta asnjë ditë në qeli dhe do duhet kishte dalë më herët dhe më pas, dhe sigurisht të kishte mundësi për të ushtruar kompetencat si kryetari i bashkisë së Himarës, por sipas tij duke qenë se kjo mundësi pra mundësia për zotin Beleri që drejtonte bashkinë e Himarës u shua në datën 4 gusht, kur u zhvilluan zgjedhjet e parakoshme për këtë bashki dhe fitues doli Vangel Tavo, sipas tij urdhri nga lart, duke nënkuptuar sigurisht drejtuesit e majorancës socialiste dhe veçanërisht kryeministin Rama, sipas tij ka udhëzuar ose ka lejuar daljen e Fredi Belerit nga qelia ditën e sotme. Gjithmonë këto janë pretendimet e avokatit të zotit Beleri fill pas vendimit në seancën gjyqësore. Po, Jezu. Ardit, me aq sa ke arritur të mësosh, sa do të ishte në fakt afati i dënimit për Fredi Beleri? Pra sa ky vendim, sa para prin përfundimin e dënimit të tij? Janë vetëm 6 javë në fakt të cilët janë kursyer zotit Beleri, nëse mund ta themi kështu, nga vendimi i ditës së sotme, që përkon të jetë nëse nuk do të lirojë sot, do të ishte mezi i muajit tetor, kur zoti Fredi Beleri gjithsesi do gëzonte lirinë dhe mundësinë për të ushtruar kompetencat e eurodeputetit. E qartë, Ardit, të falenderoj për këtë raportim edhe për këto informacion.